Бумин ме канг попула ора по маме феми ме канг да смаш. Мима, кур чет ни рил фотографии, еве кур да чекат стилин, кач атрактив, курс ма кишмар медија че ја кантаре да смаш. У минет киша правим дук шуци ни поп кантаре. Танкешо. Ум пачем шу таша на пелин телевизорин пачем флёгате туа, јас да го виш? Панелирин. Кеми ньюр шум интересанте. Мима ти вен га Германија. Po. Je me origin? Jam me roj lapjone, por kam jetu në Prishtin. Se di kush me thonë, gjithë në jetës në Gjermani, gjithë në jetës në Prishtin. Tash veç kur më laksua 20 vite në Gjermani. 20 vite je në Gjermani. Je martuar? Po, jam e martuar edhe kam të fmi. Kam vajtën 18 vjeqare, dhe t'jani 14. Sa? 18. Vajtën 18 vjeqare? Po. Unë e kam 20 vjeqare. Nuk do t'ju sërmoshen, po... Jo, po jenë me tregu, së është problema, se ka pas pak probleme. Bravo. A në që moshe ke? I kam kajnë 14 atë të pja prona 42-shit. Dhe drejtën se nuk dukesh, Amerikës i kompliment, pra ne kur më të që keni vajtë 15 vjeqare dhe një femër super si ti këshu, e mirë mbajtun, halat gjohë. Jenë në Gjermani, flasi për albumin tëndë, me kej ke punu albumin? Kjo është albumi imi gjasht, me randë, që kam punu. Këtë kam punu të studio e Dytonit, këtë herë, me Gjavitin, edhe jam tash shumë e knaqët. Ndërsa në Shqipje, të drejtën e Shqipje se ka produksioni Eurolindi, mund të gjeni në cita pikat e BTS, gjithashtu të Eurolindin. Pa shtu dhe mund të gjeni në studio dhe një gafë, që ka prumë një pa qëtë tu edhe unë i shesë këto. Shmimin është 600 denarë. Kështë që mund vini edhe t'i bleni e... Sëtër ma shumë në zbritje ka. Po, kushtër ma shumë në zbritje ka. Jo, kush me dy një falja. Sa, këta le këna që për albumit? Mirë është shumë. Ka, për zjedhe në kangve ke bë... I që taj kom bë vetë. Krejt vetë. Krejt dasmave. Është albumi parë... Për me... Unë me ndoj se një kongëtorë për me kangë komplet, është të obligushme në pas album. Pa. Po në cëtë moni kam pas albumet, albumin e parë, kër e kam një cizu në Gjermani, edhe është ka një kërsim. Edhe më kanë thënë me kënu ma shumë shqip, albumin e dy prejtë shqip, po për albumin e tretë, më kanë të kënu shumë shqip, do është me ndru pak stilin edhe tretën e të katërtën e të pestën, krejtë kanë qenë me kam treja, po me të përzime. Me të përzime. Me muzika turke, me muzika gjithashme. Një balat e ke shumë bukur, një balat, pa që turke. Është pritur mjaft mirë, a ka të bëjë se është e përpunu me këngë turke, po? Unë nuk po pëmë se e kam vjedhë, nuk po është ajo e vjedhë, e kam marë originalin e muzikës, kër kam qëkon studio kam kërpu mos me mandru asë një pjesë, nëse është një gjendje komplet atë muzikë me ma bo, edhe qeni t'ilin e palenderoj shumë, ka qenë gjendje komplet me ma bo atë muzikë, nërsa tekstin e ka shru burrit. Burrit e ka shru, bravo! Halal, së pas ke për shumë shpenzime, atër i e dashme të nga nëshka në? Po, me shumë të nësi. Sjera shumë të nësi.